Imi të biznesëve që kanë përdorur këtyre ministrisë, ministrisë e Neusiosit që falin miliona euro që i bien vjedhin po ashtu ujin. Edhe dëmtojnë buxhetin e Kosovës. Madje akuza, pra indicia, dyshimet janë edhe për shpërlarje parash. Pra, këto arrestime, ky aksion ka qenë edhe për shpërlarje parash. Po ta pranoj e thash, e mbaj mend kur e keni paraqit ju si rast ato me Pen, e kena publiku, e kena bo qështin në media tona, të pakten e di në ekspres që e kena bo, pra, po mbaj mend se qëfar keni bo ju, po që i thuni thash qëti rasti këtu? Kështu, une informova dje, do më ishte vonë, për izetim bytyqi. Ky nuk është qështër tjeta, nuk është kuadrë i unë dhe nuk e njo. Nuk e njo, jo, ishte me shumë gjasë është kuadrë, ne është diskutimi jo në kuadrë, do më që ne kemi trashëgu, por e vërtet është që nuk e dim, vërtet nuk e di, une sakë për qëfar është pretendimi. Në lidhe me qështje në fjallë, do më në ministri Liburna Liu e ka bo një deklarat, edhe për qështje në fjallë, vërtet nuk kam diçka për me shtu, se nuk di më shumë, për te asaj që fare ka deklaru ministri. Por në parim, po them, në parim, letë hetojnë edhe... Letë hetojnë, nuk une nuk pinjo. Letë hetojnë, por qësa iniciative hetimore, pelus prokurorin, ata që edhe qatë pretendim, edhe pishohëm se kush kanë qenë përfituesit. Unë të garantoj, dhe të të asë këtë personë. Nuk janë të një orë këta për neve. Nuk janë të një orë na për neve. Kishte foto me bollëkë me zotin Kurti. Ne nuk kemi trashëgu një birokraci veberion. Ja, kishte paktën ndërdhën Mulliçi, ata ka qenë aktivist i joni, që ky është zotëriu. Ky është ai bash sektorit ku ja kanë fal borxhet, s'po ndihmon askush me emrin e tij, ja harrova emrin. Domethën që çyre foto ky në periudha të ndryshme zotëriu veç që kishte mbrojtur Kurtin ku është. Me bo ka i foto me ta. Do me dhe nuk është ky që është e mbetje e sistemeve të kalume. Pra, diçka një kode... Nuk e poshë që ke kjo. To në drejtë, unë e bora lajmen... Nasër Hafizi. Vërtet, po me ndoj, izetim bytyqi. Unë e poshë informacionin që dje është ndalu izetim bytyqi. Nëse mund t'ja ga bojamrin, po them, në parim, ideja që me ndoj një instruksion, ose veprim konjunkturalë, ka pas në një, nuk ka pas asë një herë, do bërë nuk ndodhë kur kjo në levizive dhe dosje. Nuk ndodhë kjo, Leo, në levizive dhe dosje. Nuk ndodhë. Unë jo diskutoj në qarqe të larta. E keni dyshum Martin Berishajn, unë mund të rëfej nga përvoja jemë. Hysen Berisha, Dejona Mihajli, pra Nagib Krasniqi, këta e nëmra që jenë të usilë në për sistem të drejtësisë të Kosovës. Unë e besoj që a jënë duke e hetu, po hetojnë e po stërhetojnë. Unë e të garantoj që për asin e fjallë, për atë sa e di për e autoritit regulativ të ujit, të mënë e di që ka egzistu si qështje primare, mos faturimi ujit për ore në Kosovë, 60% e ujit i konë në vlerë rrëth 34 milion euro vetë kur së shfaturu në Kosovë. Sëpse vjedhët edhe që është të vërteta nëse i shikni ujësielësit në 3 vitet e fundit, kam pas rritjet të tyrave, se e di unë veç që ujësielës i Prishtines nga 8 milion ka shku në 15 milion inkasime. Për gjithësisht ujësielësat në Kosovë inkasojnë rrëth 10 dhe 12 milion euro. Ma jetë asë ti kanë pruas fatura, të ashtë i binë. Ja, e vërteta është kështu. 30 milion euro jenë inkasu nga ujësielësit, 30 milion, para se me orë ne, ta është inkasohën 45, me gjasë këtë vitë do shkonë dikonët 50 milion, rëtë pëthuj se do më 20 milion më tepër. Eksiston probleme mos inkasim të ujtë. Një problem shtes, ka qenë peja specifikisht, po të epi si rastin, ku pretendime tona janë që ujë është më shef qëllëmish për benefit të bizneseve të cilat kam prënarë, ose kam prodhu e ka përdor ujnë për prodhim të ujtë ose produkte tjera. Dhe kjo, unë i thonë prokuroris, ata që edhe që trast, edhe t'i bëj publiket gjitha jetimet. Nuk kam unë për rastin specifik, për ambalazhusit e ujtë, qështjen si qështjen. Nuk e di dhe nuk kam qështë ndryshe përbes, me qështë e ministri Aliu e boni deklaratën e ti, unë po supozoj që si ministri ka informacionet në arsujet sepse e ka dhona deklarat dhe kjo letë metët dhe letë trajtojt. Nëse kjo është vetëm qështja, letë trajtojt edhe qaqë. Të më një po, letë ketë një përshirje më gjonë edhe letë a përshirje në qëtë rastë.
me qenë se unë e supozoj që kjo ka të bëj kryesisht me komunën e Pejës. Pajtona, po më nejme, i bashkangjitëm kërkesës, pra që të tëtë edhe e Pejës, edhe kjo këtu e Prishtines gjitha. A i një qëtësum, pra ju si deputet, pra gjithë me votë direktet poble, që përfajsoni një shumicë të jashtëzakonshme, pra për herë të parë në Kosovë, që një qeveri që vjen me këtë fuqi që e ka për skandalet e korupcionit që është përfshi me kjo qeveri. Une, Leo, kome pas një farë, une i për cilë debat, dhe koincidentalisht, në një rast, kujtohet vitin 2022, isha dhe strategizimet politike, që po nga opozita, ndë në këta thojnë që shikoj për t'ja marë për shtetën dhe rëndohë, si duhet mi godit në dy drejtime. E para, duhet mi paracit këta jo të ciltërt, po të pandershëm, edhe këtu duhet me konë, edhe e dy të thët, mos i paracit komtar shumë, të marë, edhe godit sa të mundë është që tu me shpresën që pasaj propaganda bëhet realitet. E di sigurt, që kom e pas për pjekje, edhe kanë qenë për pjekje të vazhdushme, për të thënë që ni, në levizja vendosje, dhe me asë nuk është komtare, e asë nuk është ndershme që që ka paracit vetin, që kjo është që ka po pretendon opozita. Populli i Kosovës e din shumir. Kur jemi orë, ne, dhe tri vite, e thëmë me përgjësit pëllot, dhe tri vite, sa une kam qenë, të garantoj që to person që kom dërveprune me levizja vendosje, qofshë në nivel horizontal me deputetet tjerë, qofshë në nivel të ekzekutivit, mund të themë që është ka qenë një nga qeverisit më të ndershme dhe kjo manifestohet nga rritja tyra bugjetore, për shemë, të cilat një nuk për i vjellëm, po për i shtohëm në arkës shtetërore. Ato tyra bugjetore pasaj për i shpërndojmë me popullën e Kosovës, dhe më nuk ka shtres që ne nuk kemi shpërndojmë shumë. Po të hepi një indikator, do të nuk ka mundësi, do më që të ketë që të probleme që të opozita, dhe të hyra që më herët kanë rrjedhë kryesisht në sistem, po të hepi ligjin e vitit 2020. Mere ligjin e vitit 2020, se cili dekreja në atë ku e ka para pas se sa do të ketë hyra bugjetore. I ka para pas që dhe në vitin 2023 do të ketë hyra 2 miliard. A disa e në të është 3 miliard. Qa që sa kemi mbledhë, sepse 1 miliard me kutin e dyne e pëmati, jënë përshkak të qeverisës ndershme. Atëhere kanë parashiku së do tjetë ekonomia e vendit, ata kanë parashiku që do tjetë ekonomia 8.3 miliard, ekonomia jonë tash është 9.6 miliard. Ata kanë parashiku që tyrat nga bizneset do tjetë 100 milion, na i kemi mbledhë 200 milion. Ata kanë propozu që dhe në vitin 2023 tyrat tatimet nga tatimet personalet, të ardhra personalet do tjetë 120 milion, na po i mbledhëm dikon këtë vetë 300 milion. E gjithë kjo bëhet për shkak të qeverisës ndershme, nuk ju falun aplikuat ligjin e se cilin në rast. Po të epi një shembu. Po të atërgoj me grafikon që me pa me shembu. Sa do që të themë mune, po të atërgoj dhe burimi ku me verifiku. Gjdo vit kërë në bosë zjedhet, në vitin 2010, 2014, 2017, e vreni që fitimi biznese në Kosovë është zvoglu. Për shembu, për rrëth 100 milion në kuon kërë në majtë zjedhet. Pse ka? Bizneset e shkreta të me një ndetyru me pagu për fushata edhe benefitet politikanëve. Kjo është hipoteza janë, se nuk ka shpjegim tjetër që fitimet e bizneseve. Për shambull, nga në vitin 2017, nga 800 milion fitim, dhe me këpje në 670 milion fitim. Nuk ka mundësi kjo, se s'ka shpjegus tjetër. Dhe këto praktika nuk ndodhin mo. E disa ka qenë fitimi i bizneseve, më përpësoj këtë vit, të tjetë dikun rrëth 2 miliard e euro. Pra që se bizneset nuk ju kërkohet mo me pagu për politikanë. Biznesi ju kërkohet që me pagu punëtor ma shumë. Kjo është kërkesa e vetme dhe qarkullimi i tyre në vitin 2010 ka qenë 11, në falë, në 2019 ka qenë rrëth 11 miliard, 11.8 miliard, këtë vit shko në 21 miliard. Pra mdoj është që s'ka është ka dy fishon, që përshka këtë rritjes reale ekonomike, që përshka këtë formalizimit. Kjo është e vërteta, kjo është koncepti edhe në fund. E gjithë kjo rritje ekonomike në modelin tonë duhet i prek shtresa shëqërore, se rritje ekonomike shkakton pa barazi. Nuk ka shtresë shëqërore, nuk ka veprim. Kërma që është ka pas mundësi më bo, dhe një nuk e kimi ndërmarë. Po të japi rrasin e fundit që keni 20% rritje e pensioneve, të gjitha shtresave. Dikora 30%... Që e keni bo për fushat, për me marë në i vot të pensionerove. Jo, po të japi një... Se keni bo në fillin mandatit, për premtimi ka qenë që e bo në fillin mandatit, e keni bo në fund mandatit,
Një që shbëjke Hashim Thaçi, për cilin vetëvendosja e ka kritikua aq shumë që për i rritë pensionet në kod fushatës. Tash ndoshta ka... keni mirit edhe rrogat. Ja. Base keni mirit edhe rrogat, se kod fushatës është. Apo më lejon pak, se kjo mund të jetë një mënyrë të menduarit. Un po ta them që nuk është ashtu, edhe po t'japi fakte për këtë punë. Pensionet në Kosovë kanë qenë kur jemi orë, ne, kanë qenë 90 euro. Apo, ka pas edhe pensione me 75 euro. Qa kemi bo që në vitin e dytë të qeverisës i kemi bo 100 euro. Atina që ka pas 90, ja kemi rritë 100. Atina që ka pas 70, po ashtu ja kemi rritë 100. Janë vendime që në marë në vitin e dytë. Edhe ashtu më thua që ka pa marë 30 euro, ka qëtë 90 euro. Jo, nuk është ashtu, se i ka më në shifrat që kanë qenë pensionet. Pensionet në Kosovë kanë qenë për pensionet bazike. Për ata që nuk janë kontributës, kanë qenë 75 euro. Dhe më tek në vitin 2019, e vërtet është para fushatës poni i pa të bonë 90 euro, i pa të rritë 15 euro. Mirë, po nga 90 euro, na i kemi bonë 120 euro me në 3 vitër. Kjo është e vërtetë. Dhe më nuk ka pas rritje të pensioneve bazike më shumë se sa gjatë qeverisës tonë. Po flasë për pensione. Përgjithsisht transferet sociale për ta bënë shoqëri më atë barabartë, se ka nevojë të gjithë të bëhen pjesë e kësaj rritje përfshirje sociale. Jo, kjo është një prej logjikave që mendohet me bëhen më atë barabartë.